Jetoj nga Ana Hysenaj. Interpreton Artemis Prifti. Sierra vrapoi për të përplasur diku. E të trazoj avujt e të ndez zjarë. Kam një jetë që luftoj. Sierra kuturu. Nuk e di pse shpesh përplasem në varre. Dhe pra, trazoj avujt dhe ndez vulkane. Kanë kohë që presin të më shuhet magjia, të bije si zog i vrarë nga tufanet, të shuajnë rebelen në venat e mija. Por ënia, sa herë më jep tjetër jetë, dhe humbja përplaset në varret mermer. Kam kohë, e kuptoj të vdes, si jam e qetë. Ndaj, jetë më jep rënia, dhe vdekja s'më merr.